këtu. Mos më shit si ëngjëll. Leje tani këtë muhabet. E ngrite zërin, e ngre zërin. Patjetër. Me që thonë, më shti më bënë, mos me që thonë, mos më shit si ëngjëll, me që thonë. Valla nuk është të të shit, po të nguca dhe si të folë ti pak diçka. Qa më nguce? Qa më the ti mua? Mirë, qa më the që më nguce? Qa? Diçka të thash. Ta them unë qa më the? Ta them unë. Ha, ka ardhe Glitako këtu, mu hakmerr me Kingin. Po do e Glitako me më sulmu mu, me më qitë mu poshtë. A ke zoni ma? Ndërkohë po bëja buk me vezë. Po qisja këtë poshtë, duke bë buk me vezë. S'ke zoni ma. O, le zërin, ti thu një fjalë, thu një fjalë, me zë të ulët që është shumë e rëndë. Më mirë thu një budallëk dhe thuaje me zë të lartë, se s'më shqetëson fare. Që kohina po dalim, si ardhe po them që këse edhe ti zonit but, blu fill nalt, është shumë dallën. Mbaj ti përgjegjësinë se shkon lart ashtu dallën. Nuk, unë nuk po flisja me vete ashtu me zë të lartë. Doli klipi dhe u pa që ishim dy njerëz që po bërtisnim te ajo video, derisa ti shkove një pikë që më the, "O, e psikopate, se s'po të dilte e jotja," dhe e pe që dole keq kur e bëre dhe the më fal. Si të dole keq dhe me një veprim tjetër dhe the prap më fal. Ca që ti kalon ti. Ca që ti kalon ti. Për fjalët e tuja, se për shëndan... Cilat fjalë, qa të thash unë ty? Po të, për fjalët e tuja, po, gjithë... Qa? E i di, më fjalë, s'di më fjalë. Aha, pra. Po, po tham, për puna e që këm peskitur në nalë, nuk më intereson. Po jo, valla, se njerë jam. Po, na i fjalë na i sanë keqe. Po, ata po. Po që këm përtit në alë, jo nuk më intereson. Se u kom debati që shtu i nxehtë vonë, ato unë peskesin. Po pra. Për na fjalë keqe. Unë nuk të ofendova ditë, më ofendove ti. Rregull, më e për me nësë të ma kopë e zemër. Ta kopa.